Banorët e zonës së livadeve të Shkodrës kanë dorëzuar pranë zyrave të policisë një njoftim për nisjen e greves së urisë në ambientet e prefekturës së qarkut Shkodër më datë 25 të këtij muaji. Sipas tyre, përfaqësues të pushtetit qendror kanë 4 ditë kohë për t'u kthyer përgjigje në lidhje me dëmshpërblimet për dëmet e përmbytjeve të shkaktuara gjatë viteve 2010-2011. Ju vëmë në dieni se në banorët e lagjeve të livade të shtyhen nga kushtet e rënda ekonomike dhe dëmet që kemi pasur nga përmbytjet e vitit 2010-2011. Pasi kemi përdorur çdo rrugë ligjore për të kërkuar të drejtat tona, kemi vendosur të hyjmë në grevë urit. Me datën 25/2017, ora 9, greva është parashikuar të zhvillohet në ambientet e këshillit të qarkut dhe prefekturës. Pas dorëzimit të njoftimit, policia e Shkodrës ka marrë përsipër mbarvajtjen e greves së urisë që mund të ndodhë gjatë ditëve në vijim. Letra u mirëprit nga policia dhe mori përsipër sigurinë tonë. Para pak ditësh, banorët e livadeve të Shkodrës dhe të tjerë të zonës së Dajçit ju drejtuan zyrës së prefektit duke kërkuar dëmshpërblim për dëmet e vlerësuara para 6 vitesh. Prefekti Paulin Radovani nga ana tjetër i adresoi në gjykatë si të vetmen mundësi për zgjidhjen e problemit të tyre.